Mirëmëngjesë, mirë se erdhën në studio. Mirëmëngjes, mirë se gjetëm. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi me ju pas. Gjithashtu. Është viti i dytë që në këtë studio po intervistoj për një temë ose një organizim të njëjtë, po flasim pra për organizimin e garës së kërcimit në urnën e fshehtë, që si vjet është edicioni i 70. Po. Është edicion jubilar këtë vit. Shumë vjet. I 70-ti më radh, po. Edhe s'është ndërprerë asnjëherë, është bërë. Kemi pas disa ndërprerje gjatë viteve 90-ta. Si kohë vështira. Në kohë vështira kemi pas disa, po prapë kemi vazhduar. Nuk e kemi hubë traditën. Ndërsa Gjakova është në mesin e tre vendeve në Evropë, apo në shteteve, a në botë, jasim në botë, që organizon gara të tila. Po, tre shtete. Tre shtete. Botë e organizojnë Meksika, në Kapullo, Moskare, edhe në. Që është që fanë djenjë është kjo është këtë zanë? Po, djenë shumë më madhe. E kemë fatën që e kemë këtë tradicional, këtë gara tradicionale. Po, të jonë është i kemi pasë edhe pararësit tonë që i madhi poeti një orali podrimja, se në Gjakov është një ofsiali italiani, edhe shumë shumë tjerë kësi kanë qenë paranesh, duvmi kemi pasi tradit, e kemi vazhdua tradit aty në, si në kanë lu. Shumë mirë, edhe normalisht po mendojni me e përcil këtë traditet e të gjenerata të ria? Për mundohëm sa të mujmë, mi motivu, mi ushtru, mi bu këtë edhe gjenerata të ria, me së më hupë kjo tradici është, si përshjet edicioni 70, si është kështu si garë, se edhe ma herët ka posë këtësimi pjesa jurës. Po flasim të amon si garë, organizimi garës, sepse kërcime ka posë qdo herë. Po. Ma marë parasysh në qëfar për juve, ko ore, apo ka posë karakter garusa, apo jo, ka posë kërcime të ura e fshajtë. Jemi të i pa më dalisht edhe disa panu këtu, bashkë me shikusit, do pësaj, po. Ku janë këto? Këto janë të ura fshajtë, kjo është kërcimi i Vedat Krasniqit, kampion i vitit kalum. Ka qenë kampion Mitrovic, Nujvart Mirushës edhe Nurt Fshajt. Edhe si vjetë vikedin e kalun, u shpal kampion Venelsia 17 metrë Nujvart Mirushës. Përveç si organizator shkëllzini që kemi studia është edhe garuës. Madha garuës. Ta është një në kampion, dilën që këtë vikendit garat, vendën e dytë zona. Bravo. Ndërsa këtë vikend që po planifikot me umbajt, do t'jeni pjesë apo... Po. Sigurisht, sigurisht. Sa veta gjithse ka me qenë pjesë marës, ata që garojnë? Në besojmë që pi urës te ka vetë me qenë numri, pi trampoline se kemi mërot ju afer urës, aty ka me qenë numri maj madhë. Këto do të madhë në dy disciplina, pi urës në kësimi dalën dyshe dhe në këmbë. Dhe akrobacionet do të kjetë. Akrobacionet do të kjetë, pi urës. Janë planifiku me umbajtë të kë ujvara, vikendin e kalumë, mirë po dështumë shkak nivellit ujtë, apo jo? Po, këtë vikend. Vikendin e kalumë, qështë. Vikendin e kalumë, në ujvarë. Ka dështu për shkak nivellit ujtë, po do të në bëhë në Gjakovë? Po, në të ura fshetë do të mëhë në gjithë sësisër, thëllësia është mjaftushme, e aty nuk është thëllësia mjaftushme, nuk gëzumë me rëziku. Nuk dëshim me rëziku garus, aty. E këtu është thëllësia mjaftushme, 6-7 metra ujë thëllë, e nuk ka problem. Mirë, po flasin pak për kategoritë shkëllëzanë. Kategoritë e gjuajtjes nga ura, nga trampolina, të tjerat? Edhe këto akrobacionet. Akrobacionet, në fanë këto jënë kategorit. Ndërsa pjesë marës mundë me u bo, qëfar kriterë duhet me i plëcu? Du marë për asysh që konsiderohet të jetë si sport ekstrem. Ndërsa shumë kush nuk e ka dhe guximin me marë pjesë. Ashtu është. Po, të ashtë i përgaditje, të kena pysh fillu me përgaditje, thuja për dytë, të ashtë i shtumë dhe një bojmë edhe herë klasifikimin e garuzve, i shumë me emra me thua dhe dilën në startojmë me gara. Dhe si këqyrim edhe përgaditit si jënë fizike ato, gjonat të shtunën, si paragor, qështë janë formë, qështë janë, duhet mi këqyra në formë, a është ta përbën gabi me përmisu ato të metat shka i kanë për dilën për në gara me konë sa ma perfekt. Ju një dhe një loj instruktori i... Pa, që është unë një parroli e dhe... Treneri. Treneri i të në. Unë më dhe si veterani këtësime, me komarë pjesë, këmë posë fatin me këtësime me shumë kampiona, si kanë qenë si legenda këtësime me kujtim Gurani. A i ka qenë kampiona dhe në Mostar, disa vite në Gjakov, këtë pjurës pëshejt.
me Jusuf Vokshin, që është njofën si Cufi, Nusret Kulluki, Leti, shumë, shumë emna tjerë, kampion shumë tjerë, këmë posë fatin me garu me ta. Po. E ta është i komë disa një uri, aty sa mi dhënë disa... Normalisht, këshilla këtë një djemëve. Disa janë shumë të vlefshme. Masivisht jeni në dërvendet e pakta, tre vendet gjithsej në botë që aplikojnë këtë sport ekstrem. A keni komunikim me zvete? Kemi komunikim me mostarës. Zakonisht kemi me ta, po që sa vite në kanë aftojnë, po nuk shko kur i viza, për të nëse me të pashku. Në kanë që uftesa, po edhe pa mundësitë. Për më shku puna vizave, besa dhe më shtetin financiare nuk pëjonë. Edhe kjo sport si qdo sport tjetër, duhet me pas përkrahje financiare, përgatitje, qdo gjo duhet me pas. Ashtë pak e zilion anër si sport, po asë parasysh ndoshta nuk konsiderot shumë i popularizum faktikisht masivisht tre vende të botës e aplikojnë. Bashkë për ato, kjo duhet me konë, për këtë arsysh kjo duhet me konë maj favorizum. 70 vjetë, po. Se janë si këtojë gorat e Red Bullit. Ajë qëpar buje kanë bua ta në botë. Gorat tona këtu në drisi për më natura fshejt, kretë medijat botnore, i një njërë edhe ju i këni botë, kretë medijat botnore kanë shku për këto gora. Atër është shumë më kati i madhë institucionet tona mësë më nga përkra. Kjo është një sport që nuk është i treti, vetëm tri vendën në botë si modë. Nuk kanë gudzim me këtë stilin tonë, tjertë me këtësy, se me gjyks, kur bjenë me gjyks për 20 metrave, është si në beton këmë ra, asë rami e ki. Ato nuk mund dhe gjithë kush mi bo ato. Sa është fështirë, shkëllëzem, flasin për juve, për shambull. Nuk është fështirë. Sa është fështirë edhe me mësu, gjujtje më përshkak se janë të sa. Si fëmina, në moshën 10 veqara, thuja. Kena lëmej, Qakovës është e patë, shumë lëmej, edhe aty kena fillu hapat e parë, më shëshni, atër gradualisht. Në moshën 18-19 veqara, kom fillu me të cy, për urës e në personalësi, së kom problem. Po është adrenalinë e madhe shumë, po knaqësi, me fliteru, po duhet me pasë godzim. Që i kom shokë, të cejnë edhe ma bukur se ja. Po godzim nuk kanë për personalësi, e me cy 10-10 metra, 10-50 metra këtë cejnë, në jatë nuk s'kanë godzim. Duhet me pasë godzim, edhe besim për të vetën. Po, definitivisht përshkak se cekëm që është pakës e fështit. Një gabim maj vogli mund të kushtu me jetë. Gabimi maj vogli kushtu me jetë. A ka klube ose vende të tila që mundën edhe me imësu, me japë instruksione, pra ata që dëshirojnë? Po, kemi na klubin, ne kemi klubin të regjistrunë, si ojë që. Ne kemi boftes gjithve, si kush dënë më ardhë, mundën me jemi nasë, si klubë. Edhe gjithë jemi, thuja profesionista, jemi aty në këtë lami, mujë mi ushtru zdo njonin, aty mi dhoni shka ka nevoj për një garus, një kësys mu mësu. Unë për vete kur herën e porë, kur këmë kësy pi ures, jemi kënë klasë 5 filore, pa atër në komë këmë kësy mas pari. Dhe pi ures jemi pi klasës 5, shkollës filore, si jom aty me dri, me gara, me këto gjona. Në vëmë prea sa i kohë, po mas pari këmë kësy në komë. Se s'kisha guzimat e shumë i rrë dhe nuk në adejoj që në atër me kësy pi urës neve në slidin dalëndyshe. Masë e ja kom fillu në moshën 17-18 vjeqarët, veç kom fillu me dalëndyshe me kësy. Masë e vesh nuk ka, nuk organizohen gara tila në për Evropë, a ka pas në interesim edhe prej vendeve të tjera më ardhë në Gjakovë e më bo pjesë e garës? Po, kem pas në interesim edhe për mëstare që kem pas më ardhë Bosnës, po shtakë i vizave. Dhe është Kroacisë, Slovenisë, ka shumë t'inter dhe si vjetë, moj që mi mëtë mësë përbohet di shka, po të është ndodhë këj rast i pandemis, se na pa të në përmëtu Federata Notit, si do të bënë gjithë shka për mi pru edhe ata, mi u siguru vizat, po ndodhë kjo të është, dhe na me të më pashku ata pa ardhë, kështu si se më ardhë ata bëhet ma interesantë gore. Normalisht, bëhet shumë ardhë. Gora me fort, në t'ilë konkurence. Në vitet të dhejta vishin ata. Dhe dhejta në më thonë veç ka pos. Po, vishin ta në mostarë e tjenë ardhë. Kemi qenë edhe na atjenë mostarë, shkojshën në gjdo vit. Po, tash u bo, si u bo kjo, këtu edhe jemi me t'izolun, vetëm këtu. Po, presim në shta vit në alëshëm, ma se veç është tradicionalit dhe për gjdo vit kjo gartë, të ndodhë dhe qka e ti. Shpresoj. Shpresoj, dhe uronjë. Pa ndirë shumë që ishit në studio, i dëshëroj shumë suksese, ditë në gjelë, pra do të mbanë garat, shpresoj pikës pari që nuk do të ketë probleme, përshka këtë kësaj kohës. Në orën 16. Në orën 16. Pjellojnë këcimet,
kemi knatësinë si vetë kemi Klan Kosovën me platformën në Artmoshën, më ne përcjell ato kthim aty, i ftojmë gjithë shikues kush vin sa më shumë, kanë çka më pa, kanë çka më kaluan në weekend. Ëh. Se kur ti shohin këtu fluturu dallon dyshet pi 20 metrave, po është një knatësi shumë e madhe. E nëse veçikan të pamundur për shkak të kohës së pandemisë, atë mundem me ndjekë kërmes platformës Artmoshën dhe kanalit të Klan Kosovës i dëshirojnë një shumë suksese edhe po uroj që të shihemi vitin e arshëm për sëri, sepse është tjera dy që i kam studi dhe shumë knatësi për mu. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.